Ndryshimet kushtetuese ku bien koalicionet, por në thelb nuk ndryshon sistemi. Rudina Hajdari në një konferencë quajti fitore pasi sipas saj, listat e mbyllura të kryetarëve kanë futur në kuvend kriminal. Gjatë komunikimit me gazetarët nuk rreshti me akuza ndaj opozitës, ku shpresë PD dhe LSI kanë përdorur qytetarët për të bërë pazare, si dhe shtoi se dy forcat e opozitës kanë interesa të ngushta familjare. Duke rikthyer një video të kreut të Partisë Demokratike Basha në vitin 2017, Hajdari shpreh se listat e hapura kanë qenë një premtim që ai nuk i mbajti. Kjo është hera e fundit që një kryetar partie vendos listën e deputetëve, sepse herën tjetër listën e deputetëve do ta vendos vetëm qytetari shqiptar. E shikoi që në 30 vite arti i politikës është kthyer në artin e mashtrimit. Dhe unë këtë nuk e duroj dot. Dua që nesër arti i politikës të jetë arti i përmirësimit të shoqërisë tonë. Hajdari tha se do të luftojë deri në fund për listat e hapura dhe se do të dalë në zgjedhje si Rudina Azem Hajdari dhe jo si vajza e Azemit me listat të mbyllura. Deputeti Hajdari la të kuptohet që në zgjedhjet e ardhshme do të kandidojë nën logo në një parti të re. Që në zgjedhjet e ardhshme do garoj. Mendoj që për momentin betejë që kam për listat e hapura është betejë kryesore dhe jam investuar plotësisht ndaj kësaj beteje. Do kemi një moment që do artikulojmë diçka më të qartë, do kemi, besoj, është fare normale që në këtë realitet shqiptar që kemi sot, krijojmë një alternativë të re. Përsa i përket pragut elektoral, Hajdari u shpreh se do të synohet të jetë 3% pasi pragu elektoral 5% është shumë i lartë.